Përshëndetje miq të Fax News, jemi në rubrikën sportive si gjithmonë për lajmet më të fundit nga vendi dhe nga bota, por do të kalojmë pak më vonë tek informacionet dhe do ta nisim me intervistën. Do të kemë në një lidhje të drejtë për drejtë trajnerin Julian Amata, i cili do të na flasë për herë të parë pas largimit nga Skënderbeu. Amata, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë, pyetja e parë është se si të duket Skënderbeu në ndrejtimin e Memelit në sfidën e fundit, arritën që të merrnin një pikë ndaj Vllaznis kryesuese? Është vërtet, është një skuadër që gjithmonë ka shfaqur lojra të mira dhe ka shënuar kundrejt çdo skuadre dhe në ndrejtimin tim, por tani po e bën ndrejtimin e Memelit. Normalisht ishte një ndeshje që mund ta menaxhoshin më mirë, por e mungesë eksperiencë ke e gjithë se shfaqur që gjithë ta periude ka bërë të mundur që mos e dyfishoshin rezultatin dhe mos të arruashin rezultatin tre pikët ka qëtë arta që janë në këtë moment. Amata, e po mendoni se pas këti barazimi do vi edhe kthesa më në fund tek klubi korçar? Pa diskutim që jam shumë optimist që skuadra do kthej dhe do rivalizoj me skuadrat si Bylisin dhe Apollonin e Pirit. Pa diskutim që këtë javë ata kanë një ndeshje direkte me Bylisin, gjë që në dy fazat e para ne kemi triumfuar kundrejt skuadrës së Bylisit, si në ndeshjen e parë në Ballsh dhe në ndeshjen e dytë në Korçë. Ne kemi marrë pikët maksimale dhe normalisht shpresohet shumë sepse një skuadër ka në ndeshje direkte ka avantazhin psikologjik sepse ka mundur dy herë të skuadër dhe mund ta mundë edhe një herë që tashmë në këtë periudhë që ndodhet kampionati dhe skuadra korçare është shumë shpresë skuadrës dhe i jep pozicionin e dur në rënditje për të suportuar të dy skuadrat e fund. Ndërkohë që para ndeshjes me Vllaznin Amata, edhe presidenti Taka e ka folur me skuadrën ku ka thënë se nuk do bën më tolerime, duhet të jenë më të përgjegjshëm e të tjerë, por sa ndikon sipas jush me përqindje një fjalim i tillë i presidentit në prag të këtij takimi për të marrë më pas edhe rezultat pozitiv? Fjalimet e presidentit dhe të stafeve, si gjë ndritimi ku kam qenë unë dhe tani tashmë dhe kjo është Memeli, nuk kanë munguar asë njerë kundrejt saj skuadrës, sepse duhet i referomi fillimit të këti edicioni, kur të gjithë ishin skeptik, sepse kjo skuadrë me element që nuk ishin shfaqur asë njerë në superiore, mund t'ishte shumë shkënjëse, por kjo skuadrë në vërtet është në fundin e tabelit, për është akoma ngarë për të shpëtuar sezonin, sepse ne si klub dhe presidenti ishte i qartë për skuadrë që kështë ndërtuar dhe objektivin që kështë i kështë skuadrë. Por, sistematikisht, është punuar me kështë skuadrë që eksperienca të vi gradualisht, tashma ajo është nuk është një skuadrë që është rristash në kampionatin shqiptar, për është një skuadrë që tashma për i bëhen 7-8 muaj që po lua në superiore. Pra, po t'i marrë futbolistat e kësaj skuadre, tashmë ka futbolist që e kanë vitin e parë, por këtë kjo vit pëmbaron dhe kjo quhet një vit eksperiencë. Pa. Dhe kjo e ndihmon në këtë fund kampionat. Amataj, por çfarë nuk shkoj gjatë periudhës që ju drejtuat Skënderbeun? Pra, pse nuk po ju përgjigjej skuadra në fushën e blerët? Jo, nuk është e vërtet, kjo që thonë ju që nuk po na përgjigjesh, ne kishim vetëm një... Por çfarë ndodhi, pse po mungoni në rezultatet? Ne kishim vetëm një aspekt problem, eksperiencët e pakën që kishim në repartin e mbrojtjes dhe pas dëmtimeve që në ndodhëm në fillim të kampionatit, ku në dëmtuar një mbrojtës i majtë, një që në mbrojtës ku dëmtime vazhduan të ishim prezent në skuadrë ku Ditmar Picaj është dëmtuar dhe patëm shumë oscilacione në këtë repart, ku patëm dhe shumë zëvëndësime. Pra, në munges të mos ardhjë së lojtarit nga Ghana, që e kishim programuar për të pasur në repartin e mbrojtjes, gjatë mërkatës e verës, pra nuk u bëjmë mundur për arsye për shkak pandemis, atër e kjo repart në ngelli shumë i brisht, dhe ne pavarësisht se i shënoshim çdo lloj skuadre, dhe kemi shënuar më shumë gola se dhe skuadrat pretendente, që janë ndoshta dhe pretendente në këtë edicion, ne pësoshim gola të shumë të mesht, pra gola që mund të shmangin shumë kollaj me lojtarë me pak eksperiencë, mund të bëshin këtë gjithë tjilë. Në mërkatën një janarit, u munduam të rikuperojnë lojtarë, të marrin lojtarë ndoshta me eksperiencë, por në këtë mërkatën nuk është se gjenë lojtarë të mirë me eksperiencë dhe me ato parametra që kërkon të klubi. Shu që kemi munduar të marrin lojtarë nga Kosova dhe
nga shëndia dhe tovë, një letar nga shëndia dhe tovës dhe nga Kosova dhe letar të huaj, që pa. Një ka është ofruar nga Gjenova dhe këto ka rritur konkurencën në skuadrë, pra ka rritur forcën e kësaj skuadrë, asaj që atë që na mungonte në fazat e parë. Ndërkohë që futbolistët e Skënderbeut kanë thënë që Ahmata ishte më i butë, ndërsa Memeli ka futur frymën e agresivitetit. Është e vërtet, a ishit ju ka ishi butë me djemë të korqarë? Jo, nuk është se ne tra njerë duhet të jemi ngarë se kush është më agresiv dhe kush është më i egrë. Pra ne me dijet tona duhet i shfaqim futbollistave atë që ne kemi në mendje dhe atë që ata duhet bëjnë në fushën dores. Pra kjo ka mënyra të ndryshme të trajnerëve që mund t'ia shpjegojnë sportistave. Po lojtarët thonë që Memeli tashmë ka futur grintën. Mungonte diçka e tillë në ndrejtimin tuaj apo? Nuk besoj sepse grinta në fushën dores ka munguar ndonjëherë te skuadra së Mbeut në këto muaj që unë isha, por besoj që ajo që unë thash që eksperienca tashmë po rritet dhe përforcimi i skuadrës në mërkatën e janarit, ndoshta do japi në rendimentin e duhur. Pra, është çdo gjë një garë e hapur dhe normalisht duhet që futbolistat të japin maksimumin e tyre në fushën e lojës, sepse kjo e rrit agresivitetin dhe mundësinë për të shkuar dhe për të arritur objektivin e klubit. Ahmata, ju shpeshherë keni thënë që jeni, si të themi, jeni pezulluar ose jeni ndëshkuar edhe nga arbitrat. Kanë qënë këto vendime tendencioze, le ta themi kështu? Apo kanë qënë gabime që her pasere arbitrat kanë bërë në superiore? Si në çdo pjesëtar të kësaj loje magjike që si që është futbolli, dhe arbitrat kanë pjesë të kësaj loje dhe ata mund gabojnë. Nuk ka pjesëtar të kësaj loje që nuk mund të gabojnë. Por ndoshta... Po, por kur janë të shpeshta, gjithkujt i lindë edhe dyshimi, apo jo? Në skuadrat që janë tashmë në fundin e renditjes, për të skuadrat që është dhe Skënderbeu që është tashmë është i dënuar, atërë arbitrat ndoshta e lëshojnë dhe më shumë dorën kundrejt tyre skuadrat. Dhe kjo ka ndodhur në fazën e parë, duke i referuar neshëve që ne kemi kontestuar. Pra ndaj ne kemi, në po të shikosh, ne kemi marrë dhe shumë kartonat vertë shumë si staf në periudhën që ne ishim për të kërkuar atë që ne pak nga mungon të në atë që ne të mendoshim. Pra jo në gjitha rastet ne kemi qenë ndoshta të drejtë për atë që kërkoshim, sepse intensiteti lojës dhe ndoshta dhe nuk e shikon mirë gjatë pjesës e lojës, por kemi parë dhe në mrapa ndeshjes, duke qenë më të qetë dhe në video që ne zhvillojmë për skuadrën, kemi parë që kanë pasur raste që kanë qenë shumë në domin tonë. Pra për kjo, gjithmonë, vjet në stadin që çdo njeri ka bon në futbol, nuk mund temi që ka tendencë, ose... Por gjithmonë skuadrët që janë më të vogla, e ndjenjë më shumë do shta këte lojë, të kujdesie që ushtrohet kundrejt tyre. Ahmata, duke bërë edhe një parashikim, mendoni se deri në fund Skënderbeu do arrijë që të qëndrojë në superiore? Unë jam i bindur që do qëndrojë, sepse, si që thash edhe më para, kam ndeshjet, sepse kundërshtari Skënderbeu në këtë edicion nuk janë skuadrat e rënditjes, pavarësisht se ne atyre kemi marrë gjithmonë pikë dhe i kemi prishur garën ose kemi futur në për situata jo të mira, por nga kam ndimuar për të marrë disa pikë për qenë në garë gjatë gjithë kohës, sepse po mungoshin të pikë, por ne kemi ndeshje direkte me skuadra, ka ndeshje direkte me skuadrën e Bylisit dhe me skuadrën e Thierryt. Pra, kundrejt skuadrës e Bylisit ne kemi marrë dy fitore kundrejt dy ndeshjeve të luajtura, tanë tashme janë dhe dy ndeshje tjera që normalisht duhet të dalim superior, duhet dali superior që të jetë dhe të arri objektivin, ku e njëta gjë duhet ndodhi dhe me kundrejt skuadrës të Thierryt. Pa, tërkoj që ju e keni ndjekur Skënderbeun, ma di edhe në ndeshjen e radhës që ishte ajo ndaj Tiranës, e keni ndjekur në afër, sepse keni qënë në tribun, ma di edhe me presidentin Takaj, apo jo? Kjo do të thotë që ndarja juaj ka qënë e qetë dhe ka qënë në konsensus. Po t'i referohemi mardenis e ne kemi, nuk është se kemi pasur në ndarje për këshkak të rezultateve. Po t'i referohemi 6 ndeshjeve fundit, ne kemi marrë një fitore, 3 barazime dhe 2 umbje. Pra nuk u janë rezultate që mund të shojnë një skuadër që ka pretendime vetëm për kujtuar, të shojnë në një situatë krize të stolit të skuadrës. Kemi menduar të dy në konsensus që një bashkëpunim i tillë duhet ndoshta një ndryshim për disa arsye, sepse edhe për arsye të mia,
por edhe për arsye të këtë presidentit që ne duhet të ndryshoshim dhe kemi qenë në gjatë gjithë kohës bashkë duke menduar dhe për të madje kam dhënë në opinionin për këtë ranjer mund të vinte në mbrapa largimit tim. Po. Prandaj na keni parë bashkë dhe do na shikoni bashkë sepse çdo gjë kanë qenë me konsens. Amataj, po mund të na tregoni më konkretisht se çfarë ju thoshte presidenti Taka, jo vetëm kur ju larguat, por edhe gjatë ndeshjeve kur mungonin rezultatet. Gjithmonë presidenti Taka është kërkues ndaj skuadrës dhe normalisht dhe kërkesa kërkohet hierarkia e kërkimit të gjërave në një skuadër është zbret duke zbritur poshtë nga presidenti i klubit, të trajnerit, pastaj të lojtarët dhe të gjithë me radhë. Pra gjithmonë ai kërkon maksimumin e skuadrës, nga skuadra, sepse ka shumë vite dhe ka bërë histori në këtë klub. Pra gjë që ndikonte negativisht në performancat e këtij viti, sepse po të shikosh skuadra Skënderbeu dhe tifozët e saj që janë të shumtë dhe të zjatë në numër që e ndjekin këtë skuadër në çdo ditë të stërvitjes së tyre dhe janë koherent në çdo lloj ngjarje që ndodh brenda klubit dhe janë të informuar për çdo lloj situate në klub, ata tashmë janë mësuar me një skuadër pretendente dhe nuk mund ta perceptojnë dot që skuadra e tyre mund të shkojë dhe mund të rrezikoj rënien nga kategoria. Pra kjo është një frym që ka ndikuar negativisht në atë që mund t'japin lojtarët sepse vijnë direkt presion për të marrë rezultate më të mira, por të gjithë duhet të jenë koshient sepse gradualisht edhe disa tifozë kanë kuptuar që skuadra nuk është më ajo që ka qenë dikur, që ishin lojtarë me emër dhe lojtarë të mirë të kategorisë superiore, por janë lojtarët që e kanë vitin e parë të prezantimit të tyre në superiore dhe kjo normalisht duhet vinde duke ullur pretendimet për skuadrën. Pra, objektivi i skuadrës, besoj që do të arri, është që të qëndroj në kategorinë superiore, dhe mos, sepse jam i bindur që çdo lloj klubi tjetër të kishte ndodhur kjo që i ka ndodhur Skënderbeu, besoj që do kishte degraduar në më shumë thellë se sa po i ndodhë Skënderbeu. E kuptoj. Ama taj por, kur që ndronit në tribun, veshinit dy skuadra, si Skënderbeu dhe Tirana, çfarë mendonit? Nëse do kthej koha pas, në ndryshonit diçka? Nuk besoj se të ndryshoj diçka, në bindin tim edhe në profesionalizmin tim, unë i shikoj ndeshjet nga ana profesionale, nuk i shikoj ndeshjet nga ana emocionale dhe të tifozit, pra kjo është ajo që më vdesh gjatë gjithë kohës, unë shikoj të gjitha ndeshjet, mbas ndeshjes që kam madje këtë javë, kam parë dhe Partizanin me Kuksin, kam parë në sa herë ndeshje më jepën mundësi, kam parë Teuta Tirana, kam parë të gjitha ndeshjet ku më jepët mundësia dhe koha për të shkuar për t'i parë, sepse është tjetër gjë të shikosh ndeshjet live dhe është tjetër gjë të shikosh ndeshjet nga televizori dhe nga kompjuteri. Po, e vërtet. Ardian Takaj apo Refik Halili, këdo zgjidhnit? Të dy janë president që kanë dhënë shumë futbollit shqiptar dhe vazhdojnë të japin, por të dy kam respekt maksimal. Po mirë, mund të ma bëni një zgjedhje apo? Nuk mund të veçoj asnjërin prej tyre, sepse janë të dy njerëz qetë, njerëz që duan që të marrin maksimumin nga skuadrat e tyre, mundohen që të me atë mënyrën e tyre që të bëjnë më të mirën e mundshme për të arritur skuadrën në nivel sa më të lartë dhe herë ja dalin, herë nuk ja dalin. Ndoshta Ardian Taka është më i suksesshëm sepse ka arritur më shumë në këto vitet e fundit për të bërë për skuadrën, por edhe Refik Halili është një president që ka bërë shumë për skuadrën, e nxori kampion në vitin e 100 vjetorin e klubit, ka bërë shpenzime maramend se në çdo vit dhe në çdo edicion për të sjellë lojtarët më të mirë në skuadër, ka tashmë klubi i Tiranës ka hyrë në një marsh tjetër, do të themi, sepse po prodhon lojtar nga akademia dhe po shitja e fundit e Enes Mundshit me shifra që në Shqipëri nuk mendoheshin më përpara, por ndoshta edhe në këtë periudhë pandemie nuk mendohen shifra tilla për të lëvizur klubet shqiptare, por ja që ata po e arrin dhe kjo është mirë pa diskutim dhe presidentit të Tiranës. Mirë, ama ta e flasim pak, qëndrojmë flasim pak për Tiranën, një skuadër me oscilacione. Çfarë mendon se ndodhi tek Bardhë Blut, që nuk po gjejnë dot vazhdimsinë? Është vërtetë që
të arrish një sukses, ndoshta është më e thjeshtë se sa ta ruash suksesin. Pra kjo i ndodhi dhe Tiranës. I ka ndodhur shumë skuadrave, nuk janë të prishme këto lloj shikacione mbas arritjes së sukseseve, sepse duhen motivime të reja, duhen lojtarë që t'i japin indice të tjera skuadrës për ta shtyrë përpara këtë skuadrë, për të kërkuar maksimumin e tyre, por duhet shikojmë që Tirana ka pasur shumë mungesa në këtë periudhë, pra e ka filluar kampionatin duke ndryshuar strukturën e skuadrës nga kampionati i kaluar, pra po ta shikojmë mungon një pjesë e mirë e lojtarëve të që e shpallën te skuadra kampion, por edhe ajo pjesë e skuadrës që ishte që ngelin në vazhdimsi dhe aty ka kaluar shumë dëmtime. Pra kjo është një problem që klubi duhet ta shikojë brenda strukturës së tij, sepse ka shumë dëmtime që kanë ndodhur se skuadra kanë ndikuar direkt në objektivat e kësaj skuadre. Po ndryshimet Amataj në pankin, sa mendoni se kanë ndikuar? Ndryshimet janë gjëja më e keqe që ndodhi në futbollin shqiptar, gjë që ndodh gjithmonë. Unë preferoj që më mirë të durosh një trajner sesa ta zëvendësosh atë, dhe normalisht ndryshimet nuk japin asnjëherë, por ndoshta në përqindje më të madhe ata janë vazhdon zhgënjimi, pra edhe pavarësisht një situatë 2-3 javore të shpejtë që mund të japi një impuls tjetër të skuadrës, por rikthehet sepse ndryshimet e shpeshta brenda kampionatit nuk i japin po as trajnerit, as lojtarëve që të përshtaten njëri tjetrit. Pra projektet në këtë drejtim me stafe duhet të jenë më pasgjatë, mbase duhet studuar më shumë kur vendosen për të bërë një veprim të tillë, sepse koha dhe historia ka treguar që më shumë në të shumicën e rasteve ose në përqindje më të madhe nuk sillin sukses. Janë shumë rrallë kur skuadrat kanë sjellë sukses nga ndryshimet shumë. Po. Partizani, Teuta apo Laçi, cila nga këto skuadrat do ta vendosi më shumë në vështirësi, në vimësi vllaznin? Po të shikojmë, Teuta është një skuadër solide, një skuadër me lojtarë me eksperiencë, një skuadër që luan për një viti bashkë, duke pasur dy përforcime në këtë edicion, Bregun edhe Krasniqin. Prandaj është një skuadër që do shfaqi vazhdimsi në vazhdimin e kampionatit, është një skuadër që unë njohi dhe jam mbritur atje. Atje punohet seriozisht, ka njerëz që punojnë seriozisht dhe i vlerësojnë shumë aspektet fizike të lojtarëve dhe e përgatisin skuadrën në mënyrë perfekte nga ana fizike, por edhe nga ana taktike normalisht, sepse kjo skuadër ka shfaqur stabilitet në lojë, është gjithkohës në ekuilibër, ka njerëz që me eksperiencë që rrethojnë skuadrën, që duan që kjo skuadër të arrisë të suksesi. Ka të gjitha elementet për të arritur të suksesi dhe besoj që do vëjnë vështirësi kreun e rënditjes. Por, dhe Partizani ka bërë një edicion shumë të mirë, sepse është skuadra që tashmë ka vënë baza shumë të thella për vazhdimsinë, dhe vazhdimësia nuk do të thotë thjesht vetëm për një kampionat, por vazhdimësia do të thotë edhe për kampionatet në vazhdim, sepse ky është problemi më i madh në Shqipëri, që ndryshohet shumë, ndryshohen skuadra çdo vit dhe kërkohet rezultati sot për sot. Pra Partizani tashmë është me këmbë tokë, ka krijuar një projekt afatgjatë, ka marrë një trajner me eksperiencë, ka marrë lojtarë nga kampionati shqiptar që besoj që do janë në periudhën e ngritjes dhe janë në periudhën e formimit të tyre dhe janë në periudhën e stabilitetit të lojtarëve stabër të këtij kampionati, të elitës së këtij kampionati, dhe besoj që dhe rezultatet do të ketë në elitën e këtij kampionati. Pra do ta vënë vështirësi shumë skuadrën e Vllaznisë, dhe ndoshta është më e avantazhuar për ta dhënë skuadrën e Vllaznisë në vështirësi. Është e kushtëzuar nga maja e sulmit, që është një pjesë kryesore e strukturës së skuadrës, ku me afrimin e lojtarëve të mercatit të janarit duhet shohim formën që kanë lojtarët, dhe normalisht po ta shikojmë lojtarin më me emër që është ofruar në mercatin e janarit nuk po aktivizohet. Kjo ka të bëjë me formën e lojtarit dhe normalisht ata janë të duruar për të pritur lojtarin që ta sillin në formë dhe pastaj të aktivizojnë në fushën e lojës. Pra, do të shohim, sepse në fund fare, roli kryesor, pra sulmuesi kryesor në skuadër është shumë i rëndësishëm për objektivat e klubit. Sa do funksionojë ky rol te skuadra Partizani, se në ndeshjen e fundit u dëmtua dhe sulmuesi tjetër Çunja, pra kjo është pika më skeptike për të parë se çfarë do të ndodhë, por besoj që emri dhe potenciali i këtij lojtari është, por vetëm thjesht forma e tij për të parë se çfarë do të bëjë për skuadrën, për ta shtyrë te drejtësi.
Po, e Laçi, më falë se nuk e përmena, Laçi është një skuadër solide, është skuadra që në këto vitet e fundit, në 15 vitet e fundit ka qenë gjithmonë prezente në objektivat e çdo skuadre dhe në objektivin e vet, duke u shfaqur shumë mirë në kupat e Evropës, ka fituar kupë, është gjithmonë pretendente, tashmë ka arritur statin e saj duke marrë lojtarë më me eksperiencë dhe duke shpenzuar më shumë, duke arritur buxhetin e klubit, por shpenzuar më shumë me lojtarë më shumë cilësor. Pra, efektet e kësaj skuadre janë dhënë, sepse ajo është aftë të triumfojë ku drejt çdo skuadre, çdo skuadre pretendente dhe kanë poshtë çdo skuadre pretendente. Pra, e vetmi problem është oscilacionet që shfaq sidomos me skuadrat e fundit tabelës, që më shumë janë shenja në mbledhësimi që shfaq kjo skuadër në fusha të ndryshme, që kanë munguar pikët maksimale për të qenë në krye të tabelës. Por, ka kohë akoma dhe besoj që edhe kjo skuadër ka mundësi që të shkojë drejt tij. Po. Mirë, Amata, ju të falenderoj shumë për intervistën dhe të uroj suksese, të shohim sa më shpejt në një drejtimin e një tjetër skuadre. Faleminderit dhe unë uroj sukses. Të përshëndes. Mjë.